Po me cilin dush kerë të ri më konë të e nërejës, ato si a gjënë pjesën e nërejës ma letë. E për, ku mja zhjetë këtina, që shme du? Duhë problemi malë, si na duhet mirujtë si sytë ato, se, hipot, e lëshën një pjesë. A i kërë i vjetër, i ka për mi 35, 14, i kemë në edhe 50. As të të nuk gjindë në pjesë. Po duhet për shemblë mirujtë qasë shumë, ku do mja zhjetë pjesën, ti ki me hekë zitë e ulinit, më shku me zhjetë ato e me e bo apet në gjendë i zhëvonë. E për shëta, na e rujmë. Edhe i kësha boa... Edhe nëse e gjenë pjesën, faq që i për ndërpres, edhe pa pas nevoj, e në gjendje me blevish nëse është nevoj, anajar me pas që aty. Në nuk e lozër... Rasesh më ronë të kështë? Po, më ronë të. Jo, në me hatin, a din sa pjesë rezervi kemi të mbledhën e të boma aty, si dihet kur shka boa të ato. Në thash, kjo në ka kalu neve, e qatë virus e ka edhe Shqipëria. Po, së shtu e di. Ja, po, të hajrin, e thash, ti ka daldoni. Mu, 2 vjetë në kanajt vetura për një pjesë që s'ku mujtë me gjithë. 2 vjetë? 2 vjetë. Do me thonë për veturën që e ke këto të gjashtë. Kardoni, mu ka prishë dhe s'ku mujtë me gjithë, 2 vjetë dhe i se e më rënë tonë. Po, problem shumë i gjithë. Nëjë, zonës, më marrë vërë që është kardoni. Oshtë që gjilë, rota, dhe shtenë, ajo është bukur profesorë. Do me thonë, ato 2 vjetë, a ke shpresu që ke me gjithë atë pjesë ajo? Më shpresu që e gjoj, po më në isha ma shpetë edhe shumë problemu punë. Po, qëfar në gjyre ka vetura nëse mundet regjia për se cilin që fletë, me na e qitë fotot e veturave që i kanë. Ma se në esanë son lujde i të gjoj të lanë. Nëse je pjestar, do më thonë, nuk gjindet ma lëtë. E ta shti edhe një dishka, me plëtsuë. Për shemën, na, me Olta Emre Kliu Përzeni, me Zotë e Hatin, kemi bo shumë kilometra, kemi bo një ofëci me krejtë. Një e mirë është e federatës botënore, ku jemi na, edhe ku kemi bo takime me shumë njerëz, aty jemi një ofë me njerëz, loj-loj shtetësh, edhe ne kemë një grupë, për shemën, se kur je antari një klubi, për shemën, në këtë rast, Oldtimer Club Përzrenit, dhe vynë një pjesë, ne kemë atë grupin, edhe se cili mundohet me mishën e shpjet, me të zjetë, se cili edhe me të pru ma nga të ty pjesë tonë dhe shka po duhet, edhe ata kanë me nga ditë e natë me të zjetë, edhe asë një kompenzim edhe të kënjohësin ku të gjojnë. Si e gjojnë. Ata njeve edhe ne atyjnë. Sigurisht.